Përshëndetje Hoxh, në radhë të parë, thot kërkoj ndjesë, që nuk të kam thot follow, por më ndjek edhe babi këtu në faqen time thot të punës. Dhe nuk është besimtar dhe kam frikë se mos më thot gjë. Të lutem pra thot anonim. Atëherë më pas thot, unë po agjëroj, lexoj edhe Kur'an, por kam pas shumë shqetësime dhe jam thot në një gjendje shumë të keqe. Ndjehem thot e dëshpëruar, të lutem çfarë më sugjeron. Përshëndetje. Elus Allahun e lartësuar që të ta pranoj agjerimin. Elus Zotin e gjithësisë që të të shpërblej për leximin e Kur'anit. Përsa i përket gjendjes së dëshpëruar, unë të këshilloj që të falesh namazin. Filloj e fale namazin, sepse namazi është qetësim për shpirtin e robit. Mashallah, ti agjeroke, lexoke Kur'an, atëherë filloje fale dhe namazin, sepse namazi është shkak që të qetësohesh, është shkak që mos e kesh më atë ndjesinë e dëshpërimit, është lidhje mes robit dhe krijuesit të qetësisë. Prandaj unë të këshilloj që ta falësh namazin. Ndërsa përsa i përket asaj çështjes së parë, nuk është se kam të një problem. Me rëndësi është që mesazhet përcillet, të përhapet dituria, të përhapet feja e Zotit gjithësisë. Dhe normal, të gjindemi në ndihmë, pra edhe në gjendje të vështira që kalon, kjo është me rëndësi, ndërsa të tjerat shkojnë edhe vinë. Zotit rujtë.